Dhe në fund ka më mundu është me gjithë gjithë. E njërë historia e Pragut Nismës, e cila për shumë arsye u bë pothuajse pa mundur për qenë, por më në fund jeni pjesë e parlamentit. A e tremet nisma zgjedhjet e zakonshme në raport me Pragun? Jo, në asnjëherë. Jo, për faktin që shqyqanim. Pragu i kalimit dhe mësëpallimit është një prag fizik i botës. Për mu janë idejet politike, qëndërimi politik, vizioni politik. Këto këtë prag e këmë kalu më ati. Me ndi hapër, bashkëpunës, vetën kur para interesat të vendit, shpeshere jemi bo uërë në shërbim të këtyre të asaj që kemi besuar që është më mirë, ndihemi krenarë që kemi qenë një farë stabilizatori edhe ndërlidhje e komunikimit pozitë-opozitë, po ashtu mes partnerëve. Kështu që këtë prag politik e kemi të kaluar më tej dhe besoj që me këtë vizion dhe këtë ide ju ka dashur nisma vendit tonë i duhet Kosovës, e mbetë qytetarët me vlerësu. Për mua, që më shumë rëndësi, jo si hinë politikë, po si denë nga politika. Dhe prekupimi gjithmonë imi është si e mbyllë politikën, jo si e njësë. Fakti që bëni këtë analizë, keni filluar të mendoni për dalë nga politika? Jo, për gjitha ditë du të me mendu për të korrigjuar vetëm e qenë kujdes që ka po pletë. Pse e pak mitra dhe politikanë të Kosovës që nuk i frigoni YouTube-ës me njëtë me mërë krasimit e deklaratat të mija. Keni korrigjuar? Nuk mundim me përdorë politikën në emën të një votëm atëpër me shpif, me shah, me, si që dhe një në Kosovë, me azoditën një kandidatit dhe rivalit politikë. Nuk kem njëri pa ambicin politikë. Nuk kem njëri pa ambicin politikë. Ska dilem, pa ambicin politikë. Unë i kontrolloj. Keni qenë një prej figurave kryesore të Partisë Demokratike të Kosovës. Në qofë se Zoti Thaçi dhe Zoti Veseli...